Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ekspertët britanikë, varianti I ri I koronavirusit do të përhapet në të gjithë botën. Varianti I koronavirusit që u shfaq për herë të parë në Kent mund të bëhet lloji dominues I virusit kudo në botë. Ka parashikuar shefja e programit të mbikëqyrjes gjenetike të Britanisë së Madhe. Profesoresha Sharon Peacock I tha BBC se varianti I ri ka përfshirë vendin dhe do të përfshirë botën me shumë gjasa. Varianti Kent I COVID është zbuluar tashmë në më shumë se 50 vende. Ky variant I ri u zbulua për herë të parë në shtator të vitit 2020 në Anglinë Jug-Lindore dhe përhapja saj e shpejt gjatë muajve në vijim u citua si arsye për futjen e rregullave të reja të bllokimit në të gjithë Mbretërinë e Bashkuar në muajin janar. Profesoresha Peacock, drejtore e konsorciumit COVID-19 Genomics në Mbretërinë e Bashkuar, tha: "Ajo që na ka preku vërtet për momentin është transmetueshmëria. Ajo shtoi, do të na duhen shumë vite që të përballemi me virusin. Vaksinat aktuale u krijuan rreth versioneve të mëparshme të koronavirusit, por shkencëtarët besojnë se ato ende duhet të funksionojnë kundër atyre të rejave, megjithse ndoshta jo dhe aq mirë." Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.